الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Jemi duke përjetuar ditët e muajit më të begrat të vitit, një muaj të madh i cili kur vinte, profeti alej salatu salam i lajmëronte dhe i përgëzonte sahabët e ti, dhe u ajipte atyre të lajmë për ardhjen e Ramazanit si një siharij të madh. Muaj i mirësive të mëdha, muaj i veçorive, muaj i faljes dhe mëshirës, muaj i begative të mëdha. Thot profeti alayhi salatu salam në hadithe të ndryshme të tjera dhe vlerës së Ramazanit, se ky është një muaj në të cilin hapen portat e xhenetit, mbyllen portat e zjarrit. Pra hyrja në xhenet në këtë muaj është më lehtë dhe më pranë se në periudhat e tjera të vitit, dhe pendimi nga hyrja në zjarr në këtë muaj është më i madh se në periudhat e tjera të vitit. Dhe hapja e portave të xhenetit dhe mbyllja portave të zjarrit në këtë muaj janë në mënyrën reale. Ky është një muaj në të cilin lidhen dhe prangosen shejtanët, pra në këtë muaj besimtari, agjëruesi, është më i lirë, më i zellshëm dhe ka më shumë dëshirë që ta adhurojë Allahun e lartësuar me anë të agjërimit, me anë të namazit të natës, me anë të leximit të Kur'anit, me anë të dhikrit, për kujtimin të Allahut, sadakas, fjalës së mirë, lidhjes me të afërmit e tij e tjerë. Ky është një muaj në të cilin në çdo natë të tij një thirrës tharet: O dëshiruesi të mirës, veproje të mirën. O dëshiruesi të keqes, ndalohu prej saj. Dhe nisur nga kjo pjesë e këtij hadithi, njerëzit, zemrat e njerëzve janë dy lloje. Zemrat të cilat e dëshirojnë të mirën, e kërkojnë atë dhe e veprojnë atë, dhe zemrat të cilat e dëshirojnë të keqen, e kërkojnë atë dhe e veprojnë atë. Për të parët është thirrja: O dëshiruesi të mirës, e vepro. Pra vepro veprën e mirë, adhuroje Zotin tënd, shtoje adhurimin e tij, sillu mirë me krijesat e Allahut, do të kesh marrëdhënie të mira me ta, mëshiroj, fali ata, ndihmoj e tjerë. Ndërsa për të dytët, a për zemrat e atyre të cilve e dëshirojnë, e kërkojnë dhe e veprojnë të keqen, është thirrja: O dëshiruesi të keqes, përmbahu. Përmbahu se ti je në një muaj të madh. Përmbahu se ti je në ditë me vlera, vlera të cilave, mirësitë dhe begatitë e të cilave nuk mund t'i gjesh në ditët e tjera të vitit. Ti je në muajin e adhurimit të Allahut dhe jo në muajin e kundërshtimit të Allahut. Ti je në muajin e veprave të mira dhe jo në muajin e veprave të këqija. Ti je në muajin e fjalës së mirë dhe fjalës së bukur dhe jo në muajin e fjalës së keqe dhe fjalës së shëmtuar. Prandaj, përmbahu nga e keqja, por vepro mirë, adhuro Allahun Zotin tënd, sillu mirë me krijesat e Allahut. Ne jemi në ditët e një muaji në të cilin Allahu i lartësuar në çdo natë prej netëve të Ramazanit çliron njerëz nga zjarri. Pra jo në një natë nga netët e këtij muaji, por në çdo natë prej netëve të këtij muaji Allahu i lartësuar me mirësinë dhe mëshirën e tij për ata të cilët për shkak të gjunaheve meritojnë dënimin me zjarr, por pendohen, agjërojnë në atë mënyrë që kënaq Zotin e tyre, i kthehen atij me veprat e mira, Allahu i lartësuar në mirësia, falja dhe mëshira e tij dhe dashuria e tij për robin pendues, i çliron ata nga zjarri i xhehenemit. Prandaj këto janë ditë të numëruara, ayyamun ma'dudat, ditë të pakta, të shtu i cilësoj Allahu i lartësuar, ditë të cilat shkojnë dhe nuk thehen më, dhe askush nga ne nuk e di se a do të arrijë Ramazanin e ardhshëm apo jo. Ditët që kanë kaluar, shoqëroj për cili ato me falje dhe pendim të Allahu i lartësuar, ndërsa për ditët që do të vinë prej ditëve të këtij muaji, lutë Allahun që të jenë më të mira, më të bukura nga ditët të cilat kaluan prej këtij muaji.